Sa të janë ato të cilat kanë dalë, dhe të dje prej mbledhës qeverisë, të rekomandimet që kanë dalë, është mbajtja maskës për stafin e dhe menaxhmentin e pishinës, dezinfektimi dhe distanca, normalisht këto janë tri rekomandimet që kanë dalë, edhe janë dhe të evidente prej kur jemi në pandemi, këto dhe të përrespektohen, edhe në përpikri dhe të të kemi vendosë gjitha masat të respektohen. Më i me thonë që qytetarëve që në mësu kanë kalu mbi 4 muaj tash kur edhe të të zyrtare pandemija të ne, kalu me dhe faza dhe matë fështira, dhe të izolimin, karantinimin. Tash të jemi liru në gjitha dhe të masat, por duhet të kemi kujdes edhe po shijet që qytetarët janë disiplinu, kanë fillu dhe të ta kuptojnë që është për të mirën dhe shëndetin e tyre, vinë dhe të mbojnë distancë, shijet që respektojnë distancën, edhe kjo po shijet që të se cilit dhe të thjesht ka disiplinë. Pandemija ka prekë dhe se cilin qytetarë në ekonomi, a ka ndryshu të shka qmime? Jo, qmimet janë ato të vitev të kalume, është një qmim simbolik në pishinën e Gërmis, 2 euro është për të rriturit, 1 euro për fëmi dhe të në mosh 7 vjeqe për pjetë. Kjo dhe thëtë është qmimi i cili është simbolik, thash. Ato qmimi, ato mjetët cilat grumbullohen, këtu thjesht këthehen prap të qytetartë, ku ne me ato mandej menagjojmë me shpëtimtartë, mirë mbajtësit, kemi këtu autoambulancën, sigurimin fizikë, gjdo gjithë dhe thëtë që ofruat për ta, mandej prej këtyre mjetëve që grumbullohen, pra, qmim simbolik. Po jo, kjo është do të standard që do të kemi pishina shumë e madhe, ka hapësirë të madhe, kemi do të numër të madhe të shpëtimtarve, kemi numër ende edhe matë madhe gjatë kësaj sezone për shkak që do të orientohen edhe qytetarë, do të ju të qëndrojët afer do të për respektim distancës, që kujdesen mirë bajtësit është autoambulanca, do të janë këto numëri stafit është aji cili kërkuat jetë.